informacionin po e marr nga ju. Natyrisht që është një, nëse është e vërtetë, është një hap tejet i vonuar, është një tjetër tregus i krizës së thellë në cilin e ka zhytur krimi institucionin e policisë shtetit, por pa dyshim që Haki Çako është, si që ishte një kokë turku, sepse kupola drogës drejtohet nga Edi Rama, nga Sajmir Tahiri, si që din gjithë bota tani, dhe natyrisht dhe nga Fatmir Xhafa, lidhjet e cilit me botën e krimit të drogës janë të njohura katërcyprisht këtej dhe andej detit.